Në prag të mbylljes së sezonit turistik në Velipoj, kryetarja e Bashkisë Shkodër, Voltan Ademi, thotë se menaxhimi kishte vështirësi, por një ndihmës ka dhënë edhe bashkëpunimi me bizneset. Menaxhimi ka qenë i vështirë, unë dua të them që ne bizneset na kanë bashkëpunuar për mbajtjen pastër të ambienteve të tyre dhe në aspektin e mirëmbajtjes së ambienteve, në aspektin e pastërtisë, në aspektin e sigurisë. Në Velipoj këtë verë ne kemi kaluar në verë të qetë. Edhe numri i pushuesve, sidomos muajin e fundit, ka ardhur në rritje. Një problem është mungesa e infrastrukturës dhe lënia me një anë nga qeveria e plazhit të Velipojës, ndryshe nga ato të jugut, thot kryebashkia. Ka probleme përsëri, infrastruktura është e dobët, ne nuk kemi infrastrukturë rrugore të trashëguar, kemi aplikuar pranë fondit të zhvillimit të rajoneve me disa projekte që kemi hartuar rishtazi për rrugët e Velipojës, nuk kemi marrë financim, sikur se investohet në plazhin e Sarandës apo të Himarës, ky plazh edhe ky plazh është i shqiptarëve, është më shumë se i shqiptarëve, është për te kufijve të Shqipërisë dhe meriton vëmendjen e duhur. Vitin tjetër pret një sezon më të mirë për Velipojën, por kjo mund të vijë nëse qeveria i vjen në ndihmë me financime dhe konkretisht për rrugën e amortizuar të Vilunit. Sigurisht vitin tjetër do të jetë më mirë. Pjesa e infrastrukturës ne nuk mund ta realizojmë vetëm. Kjo është ajo kërkesa që ne kemi parashtruar. Me datën 26 skadon është deadline-i për aplikim, një aplikim të fundit në fondin e zhvillimit rajoneve. Do dërgojmë një ndër rrugët e Velipojës nga vendi ku jemi deri në Hidrovor për vazhdimin e rrugës ekzistuese. Unë shpresoj që kjo të jetë në konsideratën e qeverisë dhe të vendimarrjes. Infrastruktura është problemi më i madh që kemi trashëguar në Velipoj. Problemi pas zgjidhur ka mbetur favorizimi i bizneseve që kanë shkelur ligjin kryesisht nga drejtoria rajonale e tatimeve. Në drejtim të ardhurave që duhet të mblidhen dhe ne kemi vënë re raste të trajtimit jo të njëjtë të gjithë bizneseve apo të individëve që ushtrojnë aktivitet. Dhe ky fakt është bërë me dije dhe me anë të shkresave që ne kemi dërguar drejtorive përkatëse që kanë detyrë në fakt të përgjigjen kësaj kërkese që ka Bashkia Shkodër për certifikimin e gjithë bizneseve informale që ne kemi identifikuar. Në fund, kryebashkiake falenderoi mira pushues që kanë zgjedhur Velipojën në këtë sezon turistik.